Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse ju bezdi skolla, ja receta natyrale që mund të kuroni. Sa herë që kolla në ngacmon fytin, me njerë në shkon mendja se mos kemi ftohor ose po na zë gripi. Gjëja e parë që bëjmë është të marrim antibiotik në farmacinë më të afërt, por a është kjo mënyra e duhur? Përveç medikamenteve mjekësore, ka dhe mjaft receta popullore të cilat janë mjaft efektive në shërimin e kollës. Një prej tyre është qumshti. Qumshti me mjalt ju ndihmon që gjatë ftohjes dhe kollitjes ta keni më të lehtë, dhe pikërisht këta persona nuk kanë pse të përjashtojnë qumshtin nga përdorimi i përditshëm nëse vuajnë nga kolla. Gjithashtu edhe lëngjet janë shumë të mira në këto raste. Pini sasi të konsiderueshme të lëngjeve. Kjo për faktin se ndihmojnë që ilaçet kundër kollës të veprojnë më shpejt dhe në mënyrë më të fortë. Po ashtu, lëngjet ndikojnë edhe te ilaçet kundër temperaturës dhe kështu do të përmirësojnë të ftohtin dhe do të largojnë gripin, por mbi të gjitha do të kurojnë edhe kollën. Edhe çajrat janë shumë të rëndësishëm të përdoren në këto raste. Sugjerohen përzierjet bimore, që përmbajnë edhe gjethet deli, trumzë, rënje ambalje të tjera. Për e këtyre bimve në kombinim me mjaltin ose me vitaminën C, shpesher pregatitet edhe shurup. Shurupi nga gjethet e delit është shumë i dobishëm për kollën e thatë. Po ashtu në shtëpi mund të pregatis një preparat kundër kollës, nëse coptoni i qepën, e lyeni me mjalt edhe konsumoni lëngun e saj, në mënyrë që të mbroni organizmin tuaj nga kolla e tepërt. Trumza është një dezinfektues i fuqishëm dhe efektiv, që mund të përdoret kundër infeksioneve dhe kundër kollës. Kjo bimë shpesh është përdorur për të ndihmuar në parandalimin e ftohjes, si një pije që trajton dhimbjet e fytit dhe infeksionet e gojës. Është e pasur me antioksidant dhe mbështet funksione normale të trupit, bashkë me gingerin, realizohet një shurup i cili qetson fytin dhe kollën. Ja si ta pregatisni këtë recetë. Përbërësi që duhen janë 3-4 tate filxhanit me mjalt, një gotë gjysmë me ujë, pak trumës të freskët, pak gjinxher i grirë hollë. Ja ullëzimet se si ta përdorni këtë recetë. Trumzën dhe gjinxherin e hidhni në një tenxhere dhe shtoni ujin. I zjeni përsëri për 5-10 minuta. Hidhni më pas mjaltë dhe i përzjeni masën e krijuar. E mbani shurupin e përfituar në frigorifer dhe sa herë që keni koll të fortë ose infeksione, merrni 3-5 lugë gjelle në ditë në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj. Është shumë e rëndësishme që në këto ditë të ftohta të mbroni shëndetin tuaj, të largoni kollën dhe mbi të gjitha të keni një sistem imunitar më të fuqishëm. Kollitja është një refleks natyral që ndodh atëherë kur diçka irriton fytin tuaj ose rrugët e frymëmarrjes. Kollitja e shpeshtë është normale dhe madje mund t'jetë shëndetshme, pasi ndihmon trupin të nxjerrë mukozën e krijuar dhe mbeturinat. Sidoqoftë, kjo nuk e bën atë më pak të dhimbshme ose raskapitse. Shkaqet më të zakonshme të kollitjes janë irritimi nga burime si tymi i cigares ose ndocit, infeksionet bakteriale si bronkiti, alergjia, astma, sëmundjet virale, ftohja ose gripi. Kolla e shkaktuar nga astma, infeksionet dhe alergjitë duhet të trajtohet me kujdes nga mjeku. Sidoqoftë, nëse kolla juaj vazhdon të mbetet pas një infeksioni viral ose është rezultati i acarimeve, në këtë video do të gjeni disa këshilla, të cilat do ju hynë në punë. Një nga këto këshilla është të merrni mjaltë. Mjalti është shumë viskoz dhe funksionon më njëherë në lehtësimin e kollës. Kur konsumohet mjalti, manteli vesh fytin duke lehtësuar dhimbjet ose gërvishtjet. Mjalti që duhet të përdorni është ai i errët, i cili ka një ngjyrë më të theksuar në krahasim me mjaltin e zakonshëm. Mjalti është trajtimi më efektiv për zvogëlimin e ashpërsimit të kollës tek fëmijët dhe përmirësimin e gjumit të tyre. Por bëni kujdes, mos e përdorni mjaltin te fëmijët më të vegjël se 3 vjeç. Gjithashtu mjalti ka edhe veti antiinflamatore, antioksiduese dhe antibakteriale, të cilat mund të kontribuojnë në efektin e tij lehtësues. Këto veti ndihmojnë në luftimin e infeksioneve dhe mund të forcojnë sistemin tuaj imunitar.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Një mënyrë tjetër për të qetësuar kollën është gargara me ujë të kripur. Gargara me ujë të kripur mund të ndihmojë në vrasjen e bakterieve dhe lirimin e mukosit në fyt. Humbja e mukosit në fytin tuaj do të ndihmojë në pastrimin e sinuseve dhe heq qafe kollën tuaj në mënyrë sa më të shpejtë. Një gargar me ujë të kripur gjithashtu mund të ndihmojë në uljen e entjeve dhe acarimeve të shkaktuar nga kollitje vazhdueshme. Për rezultate më të mira, shtoni 1/4 e gjysmë lugje çaj me krip në një gotë me ujë. Edhe xhenxhefili është një zgjidhje efikase për të lehtësuar kollën. Xhenxhefili është një bimë tropikale që përdoret zakonisht si një shtesë e dietave. Mund të ndihmojë në trajtimin e çështjeve të ndryshme shëndetësore, duke përfshirë ftohjen e zakonshme ose simptomat e kimioterapisë. Si mjalti, përbërësi bioaktiv në xhenxhefil ka veti antioksiduese, antimikrobike dhe antiinflamatore. Xhenxhefili gjithashtu ka një shije pikante, e cila stimulon prodhimin e përshtymës dhe mund të ndihmojë në përmirësimin e gojës dhe fytit tuaj, sidomos në rastin kur e keni të thatë. Avulli është një alternativë tjetër për të qetësuar kollën. Frymëmarrja në avull ndihmon në zbutjen e kongestionit undor. Kjo do të lehtësojë fryrjen e hundëve dhe lehtëson mukosin e ndërtuar në fyt. Për shkak se avulli mund të hidratojë një dhimbje të fytit, mund të sigurojë gjithashtu lehtësime të dhimbjeve. Për lehtësim të përkohshëm, provoni të merrni frymën në avull nga një tenxhere me ujë të valët. Sapo uji të fillojë të provojë avull, hiqeni atë nga soba dhe vendosni fytyrën tuaj mbi të. Vendosni një peshqir mbi kokë për të ndihmuar në bllokimin e avullit, por keni kujdes që të mos e merrni shumë afër, pasi mund të digjni veten. Gjithashtu mund të merrni të njëjtin efekt duke bërë një dush me ujë të nxehtë. Një mënyrë tjetër për të përmirësuar dhe për të lehtësuar kollën është të investoni në një pastrues të ajrit. Pastruesi të ajrit ndihmon në largimin e alergjive nga shtëpia juaj, të cilat ju shkaktojnë teshtima, kolitje dhe hundë të bllokuara. Ato punojnë duke lëvizur ajrin në shtëpinë tuaj përmes një sër filtrash që pastrojnë mykun, bakterjet ose plurin, duke prodhuar kështu ajër të pastër. Përdorni rënjën e kënetës. Rënja e kënetës është një bimë e cila mendohet se qetëson mukozën e irrituar të vendosur në fyt dhe në gojë. Rënjët dhe gjethet e kënetës përmbajnë një substancë të trash të quajtur mukoz. Kur përzihen me ujë ose formojnë një strukturë të ngjashme me xhelin, që mund të veshë fytin njësoj si mjalti. Kjo rënjë është në dispozicion në formën e gjetheve të thata, çajit, tretësirës ose kapsulës. Edhe konsumimi i trumzës është një zgjidhje efikase për të lehtësuar kollën. Trumza është një barishte që mendohet se qetëson spazmat e muskujve të lënguar, përfshirë ato që shkaktojnë edhe kollitje. Për të lehtësuar kollitjen, trumza mund të konsumohet si një tretësirë, çaj bimor ose në formën e pilulave. Edhe të konsumoni ujë është një zgjidhje efikase. Një nga mënyrat më të lehta dhe më të sigurta për të përmirësuar kollën tuaj është të qëndroni të hidratuar. Pirja e ujit ndihmon mukosin të hollohet, duke lejuar atë që të largohet nga trupi përmes gojës ose hundës. Mund të ndihmojë gjithashtu edhe për ata që janë të sëmurë dhe zvendësojnë lëngjet e umbra me djersitje. Me ashpërsimin e dimrit, organizmi ynë nis betejë në ashpër me kollën. E dimë se sa irrituese dhe e dhimbshme mund të jetë ajo, veçanërisht nëse keni pamundësi për të bërë një gjumë të qetë ose për të bërë një punë të mirë në profesionin tuaj. Në shumë raste kolla zhduket fal medikamenteve, por në raste të tjera mjaftojnë produkte të thjeshta që i gjeni në çdo kuzhinë që t'i japin çlirimin e menjëhershëm trupit tuaj. Kolla nuk duhet ta anashkaluar asnjëherë, sepse jo vetëm që pris stilin e jetës, por shkakton edhe dëme fizike dhe shëndetësore. Në këtë video do të gjeni disa kura të thjeshta dhe se si të shpëtoni nga kolla. Një mënyrë është të pini lëngje të ngrohta. Pirja e lëngjeve të ngrohta ul inflamacionin në fyt. Supat e ngrohta janë një zgjidhje shumë e mirë. Tek disa njerëz, kolla shkaktohet kur sekrecionin lëvizin nga pjesa e mbrapshme e hundës deri në fyt. Kur jeni në gjumë, kjo lëvizje sekrecioneve përkeqësohet
Ndaj siguroni të flini me kokën pak të ngritur që të parandaloni sekrecionet që shkaktojnë në kol. Pasi da dëgjonit këtë video, dhe juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.